başa zor dinlər, yuxudur mənə ərəsən. Yik, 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 yik. Niyem kdo? On je rád, mě grutáme, mrvla. Jík se kard bůry ma hérat pi půne sad, škáv bám, mrvla, kdo? Škáv zájů nech zájí. Škáv zájů nech zájí. Gru! Čů, gru! Čak jak jo půn, čů, jík máš bejce bůry lér pi půne, kušo bůry? E ti buriem, čka kia kia pun čučo vejike pri gritore, pri koj ne otute? Mori, fal ti se ti ma bora se unem as bora zveta, fal ti pse, ču ik se buri kaor ma speti pun. Pse, koj na, čuš? Ti kalzam pse ike pri špiston, pri koj ne otute? On ika se otuta, ja pa sem tute. Mori, pse ike si lepere kceve ka gritore pri kreveti tan? Čak, če dreci? Me bur tonin krevet, burin me konur. Qu ik ma shpejt se mert burin ma heret pi pune, qa ke kjo pun? A o trema, po ondra, qka? Po une posh ondr, po ti ike desh gjgondr. Pa qesh ma smatut me i grue, ti a pënin qka pëndodhne për mahala, ja? Jo, s'pas na nise qka pëndodh mahal. Qe për shamull par prom, ramizit, këti ko ishis. I ka hi hojni në dhëm grues. Dhëm vjetjes, ranizin e kish bazon gjumin kushin, hojni rap të gruja. E a kish vjell majsen? Për jo s'ka mujt me vjell kur gjo, se ranizit i kish badol gjumi, se i kish baore me shkun vece, e qohet e nxen aty, e a i hojni i gbëll se t'lash, kësa s'ka mujt me vjell. E gruja ranizit a i shtut? Po që është i shtut gruja ranizit fërk, ish shashtris pitute, Tu bëti gruja ramizin kup qilës, hojni, hojni, hojni. Ma të tje që ka ndonë nuk e di që shtu në tha ramizi. E shë që mërbur që qëllove me munkre vetë, me në pas hiqaj hojni, i grus ramizit me të ti, isha shashtris pitutës. Pa, se bë dollje më ne, më më zonë gjumin këshin të e pos gjithë këtë krevet. Jo, po që ndonë nga jarë flanë. Kush, o ne, kur nuk flej? Shatë... Falë shatë? Vëllaj shatëm ke knosh! Oh, e buvi shuhi kikik se në fkajt nëna të dëve! Gru? Sa është mare këtu? Gru? Hajde, bur! O kje me të ty për në dëshpe? Qa, valla, së të në salan. Së të në salan? Gru, ne, më gojë bosh hojnë, jo më gojë bosh, po e bosh po së në nëzuna, a më zvjellin e sen. Jo, pështu dhe ti, saj ke të i vjedh me dukat me pore me krejt. Në me, nëm që s'pas ka vjellë kur gjo, po, a e po e ti, a e njofte kushke? Jo, nuk e bosh, veç më dëk që ke qaj hojnë i grus të ramisit. Ava ike, ku për ditë të lejakon hojnë i grus ramizit? Jo, veqë më do këtë kishë posë që ataltin të teshe që më theshe te. He, mërë zëtë shëqyrë që nuk e nje ka ma të tje e me nëzonë. Se ma kishë kojt nonën të ti, po tja, di qëfar alti i është të te, avre? O, shëqyrë bashkë bre të njëre që i erë dhe se shashtrisëm ko. Veq, gru, për një sen jo ka që ditna. Gruës Ramizit i ka hi hojni natën, e ty pse ditën?
Po kësë gjithë hojnja o dita natë, hojnja është hajnë, si ditën, si natën të vjetë sës. Po Olla me gru, dhe ke nona e Rahmet Lia. Rëndësi është rëndë, hojnja është hajnë, traktori është traktor. Veç edhe rëspi është rëspi. Burë, lekit mua bet, po e di qëfar ditë e sëdë. Sëdë është ditë lindja jute. Kalzej ti zemrës tonë qka për dënë me të ble për ditë lindje. Për ti e di ngru qka duhen e për ditë lindje? Një kalash. Jo, kalash jo, po falë qka për dënë me të ble. O, kalash, o i gru, kalash, nuk du ti të rësen. Që 5 vjetë ti e të thonë e du një kalash, e du një kalash, e du një kalash. E nuk ka kalash. Që 5 vjetë që 5, edhe 5 vjera ka me lypë kalashin e du. O, s'ko shonc me ta bliat kalash, pa vet nane në këtë shpi. O, i grue, o, ti vet është në këtë shpi, e di. Po te kishna posu në qatë kalash që pe lypi që 5 vjetë me li. Si ti kishna qine unën që ati hojnit, i grus, ramizit, me te ti, te kishna kur, rrrr, bljor se kishna bobre. Hajde, o ljude, jo pa, si akum hek të reklamu ma se shteti. Shteti ja ki bom, ma veç qam shpi. Për shpi si qër? Mere në shpi, ma shko u shone kur. Nërvaz. Se bre? Mas më bo nërvaz, bre vlau me qatë gru teme. Se bra, qash, të keqe, ki që së më bashkë nga. Ma jo, bre vallahi, nuk është të keqe, me po është bëdhe mirë. Po? Po shpirtin që tu ma ka pronë. Hajde se grotë me se jenë të natë. Jo, që ka bu? Jo, ba, jo, ajo kam traftat. Ma bre, po bre, vallaj. A jo bre se po vahkis, vesh po të duke të cakit, po nga neve që shna duke të kamer. Jo bre, vallaj, nuk po më duke, po fix e di edhe me kanë, po s'po kam që ka i bëj. E në mi dëshirë për të sama fiz. Cilën bre? Qukë që për mi të avlin bëma një valdës të. Për ty ja? Për mu. Me një herë. Hajde. A me e dure një ma? Po, po, që e A po bo është dëshmitor ti? Dëshmitor? Po. Që fitaj e nate? Po so po dyk ti për mu më bo dëshmitor? 100 euro. 100 euro? Edhe po ta heki taksin e ki pa pove. Po 200 për të tijat. 200 për të tijat veç hajde sheje. 200? Po që? Që 200 shën mere. Veç hajde sheje me sy tu edhe veç më dëshman që a ki po. Ja? Po bre valo. O dëllë. Unë e apet për thëmi shalën, jë, veç... Shka të shë, qa që kime dëshmu, ku që ti tërse? Ajde, ajde që shku. O, që që për pare krizit? Shqyreta, që që kjo është gruja ja, që? A për shëtë që jo kam trafëtë? Allo, e... Ua, për e prej që të njëri me shalën. Nalo, e, nalo! E që shalë dhe si të rëndësht? Nalo! Ajde, ku shëshkë? Po që jetë amë të në trahtu për to? Po, që kështë ta ka ble vilën Shëngjen, që kështë ta ka ble vilën Nulqen, që kështë që për t'i jetë ka 6.000 euro gjdo mujë, që kështë? O, për një me a? Po? Po, taksist, ala i le mu paskëm që si i farë situatë e ti, që a kështë e bom për burë, a e kështë preshorë këtë njëri, a e kështë e folë? Allo, e në në me konë këpuk të atua, që të njëri ja kësha qitë mas ta një kësha puth në dy faqet. A ja, e ka 6.000 euro ka... Ja, ja, taksist, që... Unë e kafes di me qitë ma thori. E dyta, burrat mi puth faqe e ka mërzi. Po, a një temë, s'pa thëm, pëthe, pëthe, për diqka. Për diqinë unë për të prej sharë. O, taksist, o por zotin pështëm 1 milion euro për t'ilo. 1 milion euro? Ja, për 1 milion euro, për pështë një në. Ja, që nuk për pështë rasti? E kush me pështën? E bo në punën, mot, i hupe, të kanat! Jo, me
me pështu pepshta jëne, që ti shkojnë në bankën e ti, këta kam misjaru punt. Që u shkojnë dhe në bankë, a ku i kia duhe një milionera? Të shpia i kam. Të shpia, ma mirë, kesh! Ha! Qka bone? Ku do mi morë, ka 6.000 eurë në mujtë që tash? Mare, grote mire ki, unë ndeshta me fitu një milion euro, po kjo taksisti ma murë për një milion euro i fitaj për një turë. A në eru me taksi tashti, më paq me shka mu enë. Ku, ku dhe që të 200 euro të mija, pëse e lasë? Alla i legrua është rena sa hi, a kini me shku për një men, në seminar në tërës, a vishë rena është? Jo, alla sa hi është. E që shto kini me nej? 30. 30 se 30, unë mërzit në për ty. E kushë kush për shkani? Vesh me kolegët punës. Kushë kush për kolegët e punës? Merita, Teuta, Afrdita, Tina, qëto jenë? Po, a? Po. E a dhe merë kënë njënë e burin me vete? Ju as njohet se merë. Allah, dhe grua, diska. Kisha ardhë dhe one, kisha marrë dhëmë tjetër hotel. Vesh mës tri vecë të tri vecë. Qa kime lypë tjetër si kasra vecë, bre? Gjeliozi një herë. Pa jo, dhe grua, nuk është punë gjelozije, po... Valoj mërzit nga vetë. One kisha marrë një dhëmë tjetër, një hotel tjetër kisha të. O, one po shkoj mu knosh me shoqet mijat, me kolegët mijat. Mus më bëk si farë gjeliozi këto. Ane, dani, hajë. Ato as njëra se morën burin, as beqën ty me të morë si kastra vesë mas vete. Që dhe jëmë lëllë, so, kufere bësht e lashtë në njita në altë. Ma në përgrushë që që i një knoqë, po këtë punën e knasisa ki nej fakta, nej fotografia. Po, mëre, të fshirë që ti kalzaj. A, disha. E, ma shalla. Fanë, fanë, kush ke që kjo? Kjo a, vëlloj nuk e një bash mirë, kushe se hera por që e posh, shumë pak nejta me tu, po qka i shërruz. Një me a. Qa po bëj ke kjo vesh në për tavolina, po re këtu kësy? Vëlloj me grus, di qa po thu për ta vesh bëllë mirë të ka. A, një bëllë i parit e sytë, hajtë. A, një qka gru, ti ku ke ljohë, ti po shë, unë e po ta një shakë e piko. A, një hajtë. Oh.
Po. Ej, a je gati? Po dirë të veni se që unë irla. Të veni po të pras. A, po, që një minut. Zemër, pëse nale ke rrën? E nale se kam pun diqka me ty. Urna? Që shkallove në seminar në dërës? E mirë, vëlla me qika, tupi, të valzuj, në knaq. A ki nëj fotografia, nëj fakt, për atë knaqësi. Po ndo këtë veç te pas ke kësyne për tavolina? Po, me qika. Me qika. E që kjo, kush është që kjo? Kjo shumë gru e mirësh. Njerë këna nëjtë me to se ishor me burën e vetë 30, kur pidhu me se ndollë? 30 me burën e vetë, kur pidhu me se dollë? Që kjo? Po. Kape këtë telefon, që dil jashtë? Se me dollë jashtë? Që dil jashtë! Jo që një fshatë kërë atë e nësë. Po? Pas ka dek dhe e krem. Dhe e krem? Po? Qysh mre? Se di vela bëll për mundem. Ani të njeri, zotin. Gjenet, mëse më rëzit. Kofsh në është grup, da shka me shku. E kur varimin? Nuk e di e marvesh ku shkoj ati. Duhet me shku me po bashk, po të sëtë në varrim po shkoj jone të mi. Ani, shprej unë gushlimje prej meje. A dhe qa që burri mirë, së ka? E më reftu e po shumë ke bo po kërit jetu i qitë në tu. E dhe i burri e, gjo dreqit si vinë, një dreqit e akrem, shka atje, mus mu mome me ftu të vetën. Mës livrit, durët nanë mës livrit. A je vetë në shpi? Po, kush jeti? Qëta është me në cikë, kush e mëna a je vetë në shpi? Po! Ajde me mu. Ajde me mu, sajde. A je sigur që e ki shpi i vetë? Po! Ajde ko. Ja, ki me kënu komën e bilbilit, ja ki me që komët. Që e qëtu? Qëllën bilbilit. Bilbilit ato me qëtelia. Po ato 99% të aty në këngëtorve nuk e di në jone. Po për që ta arën bëtë vezë, dhe me thonë mi që u komët. Ani! Që qëtë? Rëtë mi shpak? Që qëtë, qëtë, i që komët? Ja, do të mu desh. Mo mërë, mësëm desh, mësëm bëhur! Mërë desh ose kënë kongën, e që ty bële mërë. Komë nëllë! Komë mi që, deshu! Deshu. Rëtë desh të orë. Hajt, me si tu ka tek për deshna. Ashtu prova. Qka ki zemë? Qka u bo? Shua, a kjo mërzit për dajnë e krema? Po, po që par dajnë e krem, por zotit. A në këse kokon? Që shkesht e ftonin, të e vajtu ftonin, e rënjoni me moske, me sakit ndër. A ka vrane sena? E të mërtiti dur për pjeti, që ova dur për pjeti. Jo, mirë, ke po me sakit dur për pjeti. E tani, a në mirë dhe se po kordash. E tani më tha, a pe këna kongën e bilbilit? Da zhona, ato së kam tort nuk e ti. Tani, pro dëshmi që kongë për pjeti. Kësha su më njove heq pak me zgjellat kongën e bilbilit? Po, ku, anë se di, këntor se di në unë e me ditë. Ani me grushe që që kemë shtu pisakicës, shka me votash. E vëndaj e krem u dek. Vëndaj e krem që dek, pa e në unë në dosh mja në më në pas. Po, nëmë që pas kemë shtu pisakicës. Ja kom kja sakicën. Po, dhe poj, kër të kësysh dek, a ma e në unë, sakica të mytë kretë. Shqyr që pas kemë shtu në kru. Shqyr? Ha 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 ha
je gru Allahile gjithë natën. Kesh të foto? Të foto. Po dhe shkova me këqyr filxhan, pse? Të foto e kënë gjithë natën me këqyr filxhana? Po dhe të foto, të foto. Ta e shu që a jenë. Me në mirë grua je kënë të foto, anë e kënë tjetër. Pse qka po menën të? Po menoj që je kam adredhë, gru, fart. Qka po të adredhë? Je kam të rathën. Kush bre, una? Kur? As tash, as atëherë. Po, a? Po? E ti ku ke? Unë e keshë në shpetë të të prit ty. Ani se e presnojmë këtë farë punë, hajnë shpetë njerë. Ku po shkante? Në kafe po dalë, e kam i punë. Pa qaki e kush drep që e mërzit i shka, qaki? Po, ako mas më mërzit për drenë. Gruja kam të rathënë. Po, ako më kush drep më ka të rathënë, a je i sigurët? 100% jam i sigurët. Kem zonë me pirë në vejë për a? Jo, përse kom zonë me pirë për dore në vejë për ta mën, po e di sigur që jo të më trafëtu. Pra më gjithë natë nuk arë shpe. Sët më nxesi dha shku kje, tha, kesh tha te fata, tha, me këshyrë filxhan, tha. Po, anje të se bovaki, jo kom te fata me këshyrë filxhan, ti më sugut. Ti këshyrë mirë njerë. Po, drep, nuk o kom te fata aja gjithë natën me këshyrë filxhan, se onë jëmë kom te fata gjithë natën. Po, zotin, paloj, po getë, pa tra. Po gjetë, po gjetë, jo po cokë ka qitë në dikanë. Zamër, a bu ma plëcën një dëshirë? Po vëshpirë, veç falë, qëfar dëshirë e dush t'i unë t'a plëcëqë? A mo dëshirë e modhe? Sa dhe që tjetën e t'a plëcëjë shpirë t'ja? A po mështëra në ministrinë punë? Po vëshpirë ministrinë. I vjen vakti edhe asaj pune, po i ereve zemër ki baktën jetën në punu. Kova, një vjen e një, fara. Alo, e mërza? Ordo zemër. A po ma qënë shoferi me marë se po du me dalë në shopeng? Që me njëherë ta qaj shoferi. Po pritën shpe vjen të merë shpejt. U bo, veç tu i më zvanohët, se po dalë të rruga po e presë. Hajde, tongë. Ani, zemër, të. Qysh zemër asoj? Atë këmë tonë zemër veç mund, qysh asoj? O, shpirë ti, mbonë të kitë këmë zemër të modha, ato këmë zemër të vugët, vugët, vugët. Qka për vike shoferi asoj katë nërkës? O, për dhe ke përshku në shopen, në shpirë. Ajo me dollë në shopen, katë nërkë, anë mësë me dollë. Për delë dhe ti, delë dhe ti, zemër. Meri harporet! Po, me shpirë që vishta kryni telefon edhe ti harporet. Jo, jo, s'ka telefon, meri harporet! Qepa, zemër. Qeporet. Shko për shopin. O, ja, me të qatur. Qe, krejt. Urna. A moj me kryqër telefon tash? Kry, e shpirë ti jam telefonatën e këve që ka duj. Sa në fashkajt. Po, zëtë një kryetore, mërza. A po shkëm të i të shpija jeme? Me morat grunë teme se pëtë me shku në shopin nga zdi. Me shku me morë? Po, qysh me harru, veç bës mu isha heq. I malë je. Ja, të malë të kena ty, zëtë i kryetore. Që po nisna. Hajde. Mirdita, zonja, gru e kryetorit, ku për shkujmë? Për qëndër. Deri në qëndër, kry. Ka dalë mërë djollë? Ka dalë mërë se na theve kryt? Nuk e kur gjaj zla shreje, e pe! Jo, përse s'ka sen me... Nalma, nalma qëtu, nalma, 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 nalma.
Unë gruja, grua, vlo, fama, fama, si gru, si dashnore, nisej. Halo? Halo? Mini her me ma hirë që qëfer. Qysh mor pse, po këtu ma thy kryt? Hajt bre grua, se i ri është gjuna. Qysh me qit pipune, sa o martu. Po jep jelë një shans. Edhe një shans? Ani mirë, e veç edhe një shans e po. E që qoni, prap s'ka dit me ingles. Alla i le zëti grethor, qa je mërzit shumë diqa. A i, bërëdhe, ku mos më konë mërzit shumë ka përso? Qa jo gruja jam ja që tu më hatë. Dhe moja hunës, s'po durohet mu. As jam që e moj, as që e lanë, as... Këne s'po durohet. Aha, aloj një të, qa për hi e këdhe që kërë për isojnë, a? Se më për veti s'po thëmë, se unë e për ty punëj. Po, qa për hi e kërë, aj me dhe taj. Se të të këmë thonë në po? Ki kujdes që shi në morë vesh. Pa miki atë, pa miki atë herën e forë, kësi humë në e këmë menu mirë, zga bëjmo. Aje këthesën, ta morë vesh. Alo, e mërza, zemër? Kur në zemër? Ap ma qonë shoferin me marë se po du me shku të nona? Po, zemër, me njëherë. Qëtu për e presë të mini market butrinte? Qa të rritë, qa të pritë, që tash nuk vënohet shumë vjen të mërë që, s'ka problem. Qukë ku me shku? Qukë të nona vetë. Qukë të nona vetë, po shtu të pritë ative që qëre. Ja, aksi hu, në mësë të tërën. Pa e mirë. Mësë të të kësihëm nësë t'i kretorë. Kur t'vi me lajmë t'gëzu shumë jam këtë. E, qashtë. Të nona, zënja e mërza? Po, të nona, edhe mos vozit shpejt, se ti këjtë të kulukeshe. Ja, zënja kretore e mërza më stani se sëtë ku me vëzit shumë mirë. Edhe qa pu ma për men e mërzohin bre, psa e më një mirë përdo këta? Jo vëllam ven një kësha ndru, menaj Diana, Driljana, Durima. E mërza e më një katunarve dhe kretore s'pi shkën heq. Pa i mirë jo, po është i rol, edhe kretore, akoma super. Zemër, po, po, qysh, po, jo, po, të të kam shpirt, më, po, jo për ty, jo për kërkan, qysh, jo. E, zemër, prit, prit veç pak se e kam një telefon tjetër. Hajtë dhe gjohë, më të. Urno, zemër. Alo, e mërza, kë shoferi budolla e të lëmë ka bo. Mi ka thy me kom me dur me ftyrë. Qysh, mërë, ama mërë, ama të hajvan në telefon, ama. Jo, shoferi, gjithë mish. I kanë gjithë. Qysh, gjithë mish? Demek i kanë gjithë për atë dunjoa? Hajme, e, ku jeti? Ku e di jo në nora, dikë në më ka gju. Që o dikën letë më morën.
Po po zemër që me njëherë për ta qëj dikon me të modë. Me njëherë. Allo, zemër. Hajtë se povra i shoferi jam. Pas ka bon ndeshje. Pas ka dik. Po, hajtë në gjurë, po. E në unë në përdalës, po një këmë thonë mu ma hej grunë më rio vetën. Ani sa u martua e farë hajvoni. Ta shdu në më kujdesë dhe për gru ti.